ne edhe si, dhe më thonë, institucione të dola pas zgjedhjeve të 14 shkurtit, e kemi pas shpjeguar edhe maherët, por disi nuk është marë seriosisht ai shpjegimi jonë. Kur kemi thënë që Ballkani Perëndimor, edhe Kryeministri Kurti e ka pas shpjegu, me hy në bashkimin evropian të gjithë për një herësh. Nështë ta deri par dje, e deri para pak javësh, më par, është do kjo jo serioze. Po tash është fort serioze, me këtë situatë të rejtë krijuar me Rusinë dhe me agresionin e saj, edhe me përpjekjen për mi pushtu shtetet të cilat gjenden të kufizuara me Federatën Ruse, për cilat kanë ambicje për me ju bashku kornizës transatlantike të sigurisë edhe një ditë pse jo dhe bashkimit evropian. Kështu që ai koncepti jon të cilin e patëm shpjeguar më herët që është mirë që bashkimi evropian, politikat e zgjerimit, ta ketë një momentum për antarësimin e gjithë rajonit në bashkimin evropian, unë mendoj që ai momentum është krijuar tashmë. Pra, po si jo, po, janë të gjitha ato kontaktet, janë të gjitha ato konferenca, janë të gjitha ato letra të shkruara, janë të gjitha ato takime të cilat këndodhin, të cilat ne fort jemi optimist që do të ke një rezultat më në fund, sepse edhe sa i përket NATO-s, do më thonë, vetë fakti që ju keni tash antar të NATO-s, të cilët kanë bërë thirrje për antarësim të menjëhershëm të Kosovës në NATO, unë pomenoj që kjo është çaj rezultati për cilin ju po pyesni. Për shembull, zoti Milanović, i cili para disa javësh ne e pritëm këtu në kuvendin e Kosovës dhe ishte mysafir institucionit të Kosovës, presidenti i Kroacisë, dje bëri thirrje që Kosova të bashkohet NATO sa më shpejt. Domthon këtu janë rezultatet kur vet pastaj antarët e NATO-s kërkojnë që edhe Kosova të jetë sa më shpejt pjesë e familjes së tyre. Këto janë rezultatet të këtij konteksti dhe të kësaj bote të re, kësaj situate të re të krijuar pas agresionit të papranueshëm ushtarak rus mbi Ukrainën padyshim.